Iniciativa për ndryshime në sistemin e Bolonjës është përkrahur nga ne studentëve të Universitetit Shtetëror të Detovës, të cilët shprehen se mangësi është sepse studentët në provime përgjigjen vetëm me shkrim, por jo edhe gojarisht. Sipas studentëve, krahas përparësive që ka sistemi i Bolonjës, po ashtu ka edhe disa mangësi. Ata theksojnë se disa studentë nuk mund të shprehen me shkrim dhe dëshirojnë të shprehen me gojë në provim dhe anasjelltas. Linda Aliu, studente e programit studimor në gjuhën angleze, thotë se në këtë drejtim është vështirë, pasi që gjuha angleze ndryshe shkruhet dhe ndryshe folet. Unë mendoj se, domethënë, disa prej studentëve të në përgjithësi, kudo që studiojnë nëpër botë, kanë probleme të shprehurit me shkrim, por disa kanë probleme të shprehurit me gojë. Mirë po, për mendimin tim, do të ishte mirë të bëhet të pyesin studentët edhe me gojë. Por, në atë raste, kur e din nga ana profesorit se studenti ka, dhe më thëmë, pengesa të shprehurit me shkrim dhe shprehet më mirë me gojë. Studentja e gazetaris Lindita Aliu thot se ky sistemi cili aplikohet tani nuk u jep liri studentve, pasi që ky është studim dhe jo shkolle mesme, ku studenti duhet të studioj dhe jo vetëm të mësoj një huri. Mendoj se duhet të bëjmë pak ndryshime, pasi që mendoj se duhet studentit të japim mundësi që edhe të shprehet dhe me gojë, pasi që dikush mund të ta ketë këtë si pikë dobë, ta quaj. Andaj dhe duhet, shpesher profesorët nuk marrin mendime nga studentët, edhe pse unë shoh ne gazetari për shembull, e kemi më të lehtë sepse mund të jemi më në kontakt mirë, më në marrëdhënie të mira me profesorët, ndërsa drejtimet tjera mund të mos e kenë. Andaj duhet që t'u japim liri në shprehurit studentët, pasi që edhe quhet vetë studim, nuk është shkollimi mesëm që një diçka të bëhet se është e obligueshme, do me thënë studimi me anë të studimeve, mund të ne që ta studiojmë një diçka, mirë po dhe në të njëjtën kohë edhe ne ty më aty ose të bëjmë në bëjmë pjesë, në fakt, jemi në marrëdhënie, një marrëdhënie e dyfishta, them, mes studentit dhe profesorit. Këtë mendime ndan edhe studentja Naile Dauti, e cila thot se sistemi Bolonjës është një sistem i cili ka kufizuar studentët dhe nuk u jep hapësirë të shprehen të lirë dhe të komunikojnë me profesorët. Edhe ky sistem normalisht që ka anët pozitive, por gjithashtu ka edhe anë negative, si për shembull provimet me shkrim. Është anë e mirë, por gjithashtu për shembull në anën tjetër, studenti bëhet pasiv dhe nuk mund të shprehet përpara opinionit, ose në këtë rast përpara profesorit, por ndikon gjithashtu edhe në uljen e aftësisë për të prezantuar përpara opinionit. Kjo është mënyrë për mua, e vlerësoj unë si studenti, është mënyrë negative, duhet që të ketë edhe, domethënë, provim që të jepet edhe me gojë përveç se me shkrim. Nga ana tjetër ka edhe anët e saj pozitive, që me qënë se është vënduar në shumë universitete, kjo do më thotë se ka, dhe me thënë, anë edhe anë pozitive. Por universiteti e mbron sistemin e Bolonjës nga se sipas autoriteteve të këtij universiteti, ky sistem mundson që të ketë më shumë kualitet gjatë studimeve. Kushtrim Ahmeti nga zyra për arsim në UŠT shprehet se sistemi i Bolonjës ka disa keq interpretime. Vetë fakti se ky quhet një proces i Bolonjës do të thotë se ai ende nuk është i mbyllur. Dhe vetë fakti se është emërtuar si proces i Bolonjës do të thotë se ai është një proces i vazhdueshëm i cili vazhdon ende. Këtë që e potencuat ju është njëri prej interpretimeve të gabuar të procesit të Bolonjës, sepse të gjithë ata të cilët e njohin mirë këtë sistem, më thënë, nuk shohin askund të kufizime të këtilla. Iniciativa për nënshkrimin se dhe për sistemin e Bolonjës, pra për nënshkrimin e kartës ose Bolonjës, ka ardhur si rezultat i divergjencave të ndryshme të sistemeve arsimore në të gjithë Evropën, dhe kjo është një lloj kornizë shumë e mirë e cila u mundëson, domethënë, lëvizje jo vetëm studentëve, por edhe stafit akademik. Pra qëllimi është i lehtësimit dhe qëllimi është tek sigurimi i cilësisë. Ditë më parë u ngrit një iniciativë që sistemi mësimit sipas kartës së Bolonjës që aplikohet pothuajse në të gjitha universitetet në Maqedoni.